24 persona janë arrestuar gjithë aksionit të sotëm të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe Prokurorisë të Melore Publike për ndjekje të krimit organizuar dhe korupcionit për shkank të dyshimit se kanë kryer keq përdorim të pozitës zyrtare gjatë lidhjes së kontratave për blerje të tokës bujqësore dhe pagesë të subvencioneve, duke dëmtuar buxhetin e Maqedonisë për 220.000 euro. Prokurori kompetent publik gjykancit për procedurë paraprake pranë gjykatës temelore Shkupi 1 i parashtroi propozim për caktim të masës së paraburgimit daj 7 personave të dyshuar, si që këmtoj Prokuroria Themelore Publike. Në mesin e të dyshuarve janë 15 persona zyrtar të punsuar në Ministrinë e Bujqësis, Pytaris dhe Ekonomisë e Ujrave dhe njësit rajonale të kësaj ministrie, nërse të dyshuar i dhe tjerë janë persona fizik dhe persona përgjegjes në subjekti juridike në pronsi private. Si pas Prokurorisë Themelore Publike, në periudën pre vitit 2011 dheri në vitin 2016, personat e dyshuar zyrtar e kanë shfryzuar pozitën e vetë zyrtare apo autorizimin dhe i kanë tekaluar kufit autorizimeve të tyre zyrtare gjatë lidhjes dhe prishjes të kontratave për blerje e tokës bujtësore. Gjatë ndërmarjes e veprimeve jo të liqme, janë dihmuar nga personat e kjerë të dyshuar. Në të njëtë nko kanë miratuar pages për programin për mbështetje financiare në bujtësi, subvencione, në të cilën e mënyrë kanë përfituar dobi për disa personi juridik dhe fizik në dëm të bugjetit të Republikës Macedonisë.